Edhe mirë, përshëndetje. Përshëndetje, është një lajmë në minutave të fundit, një gabit e ka ndodhur në Marikaj, një pikë krapi ku janë grabitur 3 milion lekë të vjetra, të paktën këto janë informacionet para prake që vima policia e Tiranës. Mësohet të kanë qenë 3 persona të armatosur, 2 me pistolete dhe 1 me automatik. Nga informacionet para prake dyshohet se kanë qelluar në ajër, por nuk ka persona të lënduar dhe më pas janë larguar me një automjet nga vendi i ngjarjes. Policia e Tiranës ka ngritur disa posto bllokësh në pika kryesore si në autostradën Tiranë-Durrës, por edhe gjatë rrugës dytësore që ndodhet paralel me autostradën e Tiranës. Miqtë, deri në këtë momente nuk kemi persona të ndaluar apo të arrestuar. Një grup ekspertës ndodhe në vendin e ngjarjes, aty ku po merret pyetje pronari i pikës së skrapit, por edhe punëtorët e tij, kështu që besoj për pak minuta do të kemi edhe detajet të tjera të cilat do t'i bëjmë të ditura për mirëshkuesit e Ora News. E kuptoj, pra jemi ende herët për të thënë se nëse dëshmitarët kanë arritur të identifikojnë ndonjë nga personat. Jemi ende herët pasi kanë qenë të armatosur dhe me maska nga informacionet para prake. Ena do t'jetë pak i vështirë identifikimi i tyre. Me gjitha të policia e Tiranës është në vëndqare dhe po e tonë. E kuptoj. Gjaverit, falenderoj. Faleminderit.